Jo rallë furnizohen me barna nga donacionet të ndryshme, por prapë të shumë të janë pacientët që obligohen të dalin jashtë QQK-s për të blerë ilaçe esenciale. E kjo po e shqetëson edhe vetë ministrin e shëndetësisë Urani Ismaili, prandaj edhe ka hartuar një plan për të dalur nga kjo situatë. Kemi fillu edhe me prakun një ide të re që para se cilit repart të vendosim një list të barnave që i financën shteti Kosovës. Që qytetari kur del jashtë, në që fse dikush e ka shku një bari, ta shek në list. Këto komendi Ismaili bëri në takimin e Komisionit Parlamentar për Shëndetësi, ku edhe pranoi si gjendja në barnatorët e QQK-s është katrahur, vërejtje për të cilat patën edhe deputetet. Furnizimi me barna dhe revidimi, në më thanë, nota është negativ. Bile si pas disa antarëve të këti trupi parlamentar, reformat në shëndetësi që po proklamohen nuk po vërejën fare. Ne, si profesionistë shëndetësorë, po dhe tash si liqëvënës, nuk po shohim një reformë shëndetësore. E kjo e habiti ministrin Ismaili. Ne kemi pagu afro 1 milion euro për stenta, për të njëjtën periudhë kohë e kena pagu 5.000 euro. Në qëfë se si ju dogët reformë 1 milion euro mirë ujtë, une nuk e di. Në qëfë se nuk ju dogët 1 milion euro mirë ujtë në barë në reformë, apetë nuk e di. Dë gjëni, une holonësën e baj. E një deputete tjetër kërkoj pun të përbashkët që shëndetësia të jetë ashtu si qdohet. Sistemi shëndetësor ka qenë një gremin shumë të thellë, edhe që të nxirret prej saj na e dim se duhet punë, edhe duhet përgjegjësi. E pikrisht me bashkëpunim, ministri dhe deputetët u zotuan që do ta zgjidhin problemin e mungesës së barnave. Okay.